në Gjermani dhe ata janë lojtari 12 i skuadrës. Por ti lajmin e ke bërë vetëm si tifozi serbis, nuk e bërë asnjë lajm, asnjë media nuk është marrë si se ke shkuar si tifozi Shqipërisë. Si ndjesh, si të duket? Domethënë nuk është hera e parë, edhe kur ke qenë kryeministër, duket se Unë zonjë jam figurë publike. Televizionin e Serbisë e kam pas fare pa prit, ata më kanë taku në rrugë në Essen, ja dhe në Dortmund, pa në Essen, pasi që jenë atë vendosën në Essen, dhe kanë thanë, kishin pas shumë qef, mi thanë, dy fjallë rridhën me kampionatin, nuk ka si me problemit, të më kishe kontaktu dhe kush prej televizioneve Shqipëris, pare dhe kishe pas, si me thanë, një approach të njaj dhe kishe nap deklaratës njësej si sa që jenë atë për Euronews, është si. Jo, absolutisht po, ndoshta nuk më kuptuat, e kisha thjesht E kisha thjesht para gjykimet, ndoshta që ju bëjnë ju, dhe me njerë sa herë flisni për Serbin, me njerë jeni tradhtari. E kisha për këta, nuk e kisha sepse keni... Ka shumë para gjykime, vetëm une kthehem në atë që thash në fillim. Politika jeme i shumë pajësore, edhe shumë miqësore. Dhe nëse dikush ish nacionalist, nëse dikush i ka disa mesaje cilat nuk janë për shtatu në për atë që ish paqe në rejon, aja nuk ka të baj me mu, ata duen me nëru vetë vetin, une nuk kam pushi me nëru tjerë, por kam një kaj sa janë mundësit e mija fare kufizumuna me tregu një mesaj pajësor. Ashtu si kishe pas jep nesër mi pa një kampionat botnor, apo kampionat evropian malin e zi, ku njërës prej Shqipëris, apo prej Serbis, apo prej Bosnës, nuk ka nevoj me qenë shumë tifoz me zemër, por mi nap një përkrahje morale, ashtu e shafse edhe na nuk ka as kur gjatë keqe si me nap një përkrahje morale skuadrave prej tyne. Qka bajnë tifoz, qka kryojnë në stadion, shumë edhe mram, kur ka qenë Serbia me Angli, janë një disa mesaje cilat nuk e kajnë vendin në futbol. Por aje i stanë qështje e njerëzve tjerë, une... Po, pa e frimzon pak politika, zotja Bazovic, a është... E vërtet, edhe një influencë politike cilë e shumë e dopë në sport, mirë po une flasë me një gjuhë tjetër. Gjuhë ime ishtë fare tjetër, tuk e në ardhë me shiku futbol, bukur mu, edhe nasë mune, nësi me thanë me ndërtu disa ura simbolike, disa ura nërmjet njerëzve dhe kajshive, me nëjse a ishtë gjahë mirë. Kush me ndonë se duana me qenë gjithë një në një konflikt, në një shkyputje njërzore, vazhdoj me këtë që ishte politikë eksistenciale, por une jam diçka kundër. Tani ju kam betur të bëni tifozik edhe për Kroacin, që ta kompletoni puzzle-in e rajonit. Po. Po jo ku luan me Shqiprin, shpresoj. Isha me miq të Kroacis, se do të shikome dhe Kroacin, mirë po ata ma honë kanë shtru pëtjen, për kënd keme qenë kur të lujnë Shqipria me Kroacin, e unë kam qenë shumë i qartë, do të jem tifozi i Shqipëris. Në atë njënjë do të jem tifozi i Shqipëris, por Kroacia si Kroaci ka ba shumë sukses në të kaluar, edhe aty ne jadu shto të mirë. Mirë, të falenderoj shumë që ishe sot me ne, se di se je në... Falenderit edhe juve për mundësin dhe ju prej Gjermanisë. Faleminderit shumë, edhe kalofshi mirë. Fala, shdo të mirë. Faleminderit shumë.